si met, marak, jo, kartoni i kuq i kam nxjerrë arbitrit. Ndeshje me Fierin. Atë ditë ka kenë përurimi i stadiumit që u bo fusha, si pat bo Miftari, një qëllim i papa, dhe të lujt me Fierin. Stadiumi plot. Minut, ka pjesa dytë, në gjysë pjesë dytë, min e Dashnor Poçi. S'parkot edhe, ne fal. Mbrojtësi i Apollonisë. Bravo. Ne fal, arbitri, momenti që nxjerr kartonin për me nxjerr kartonin e verdhë aty, i bjen kartoni i kuq në tokë. Edhe i bjen krejt afër meje. Unë e marr, i sjellëm ka arbitri edhe i nxjerr arbitri kartonin i kuq, aja ka kanë një Kanë kam një britëm një prej tifozave, si thosha, që ndodhi, kaq shumë ishin edhe ata të qesh, se ishte gja pa pritën. Por ma buke ishte se do të më nxjerr karton të kuq. Unë kartonin se jepsha. Deri në momentin që tha, të verdhën. Pra janë da fragmente si edhe humori ka kënë mrënd, edhe pjesa sportit ka kënë mrënd.